Po ndërkohë nga ana tjetër me përveç se flokëve ke eksperimentuar me tatuazhet. Të pëlqejnë tatuazhet, arti i trupit. Po, i kam 22 tatuja. Mhm. Edhe gjithmonë më kanë pëlqy tatujat, kështu e kanë një kuptim të veçantë. Dëra i tregosh që gjitha, tani, ne... Që gjitha vashti Flori, se gjitha nuk i tregonë dhe i bjeta zhveshën fare Dilarën. Ate... Apo jo Dilara, së të dole pak në mbrojtje. Po më mërë se unë nuk e shava Dilara, unë i thash duhet nga i tregosh tatuashet, se ajo përsa koj që e kam fjallet nga zbuloj diçka më shumë, qarë shqiet basi tatuashe, ose cili është tatuashe me veçan që ka. Por i edhe besimtare gjithashtu, besimtare muslimane. Sa vite ke që beson? Na, dhe më thonë, gjithmon i kemi përkos fejs muslimana dhe jem konë gjithmon besimtare dhe kom pos... Je besimtare devoqme, shkon gjami? Agjeron? Agjeroj, po... Tu nuk jam shumë me shku në gjami ose najsen. Kam shku edhe në kurs të Kuranit e kom ledzu Kuranin, po ma e vërë. E ke bërë dhe kursin e Kuranit, e? Po, e kom bërë dhe kursin.